Mirë mëngjesit gjithve, mirë se keni ardhur. Juftoj që të ngrihemi në këmbë për ta filluar shërbesën të mëngjes. Kënga e parë, kënga me numrin 122, numëro bekimet, 122. Jemi të mbrojtur o Perëndi, edhe ku kemi mundësinë të jemi të sigurt, por edhe të kemi një klim të mirë. Edhe faleminderit o Perëndi që ke siguruar këtë për ne, na ndihmo që të jemi besnik, të mirëmbajmë ato që ti na ke besuar, Zot. Lutem Perëndi për shërbesën sot, lutem Perëndi që ti jesh me çdo aspekt të saj, lutem Perëndi që teksa këndojmë, kemi dëshirën për ta adhuruar, të ngrohim zemrat o Perëndi për t'i hapur ato dhe për t'i lënë të jenë të punueshme nga fjala jote. Lutëm për pastorarin që do të predikoj më vonë, ngushe me frymën të ndë jepi fjalet e tua, që zemra tona ti inkurajohen në fjalën të ndë. Lutëm që në çdo gjë ti të marrësh nderin dhe lavdim, në emrin e Jezusit, amen. Mund të uleni, kënga tjetër, kënga me numrin 130, qielli zbriti, 130. Ja, nunca.
Mëngjes, nëse keni ardhur sot, shto bekim edhe koha, sepse sot që ishte një kohë jo e letë për dalë nga shtëpia, ne nisëm luftën që mëngjes me fëmijët. Lavdi Zotit për fëmijët që kemi, po janë nga të katër anët e si quhet, busullës. E ke parasysh? Disa janë këtej lart, disa janë ndej poshtë, disa janë këtej anash, disa këtej. Çfarë do thotë? Që vrap këtej andej dhe lavdi Zotit na mbron, sepse është më të vërtet një epokë që jetojmë, makinat që janë, lëvizjet që bëjmë, gjithmonë ka rreziqe, po është dora e Zotit dhe është bekim për kishën tonë, për gjithë ata që ndihmojnë me fëmijët. Si shtë e letë sot me shiun, koha dhe rrethanat gjithmonë na traumatizojnë. Disa nga ne ishen duke vrapuar, duke, e ke parasysh, duke hypur makinë, hypni, zbrisni, dilni, disa nga ju me zi keni ardhur, por lavdi Zotit, kush është në fund që sot që i ka numër dhe më i madh. Kjo tregon që po rritemi në karakter, për të ndjekur Perëndin, por lexoja vargun e ditës, është tek Psalmi 100, vargu 4 për sot, te një plan që lexoj unë, që thot hyni në portat e tij me falënderim dhe në oborrët e tij me lavde, premtoni, bekoni emrin e tij. Dhe kur filloi kjo këngë e fundit, që nis ditë e mrekullueshme është kjo, vetëm kur është ditë me shumë shi, nuk shkon mendja si ditë e mrekullueshme. Ne çon ndonjëherë të thoni, përveç se ditë rroke, në ditë ku kemi ditë lindje, do marrim drejt dhurat, por ose ditë gjumi. Por bekimi është çdo ditë e Zotit është një mrekullim vetë. Bibla prap thot këtë ditë o Zot e krijove ti. Ndërsa diskutojmë me disa për jush, është bekim, po thoshi disa vi që erdhi dhe i ftohti, na duhet dhe shiu, na duhet dhe pak dimër, apo jo. Zoti ka planin e vet. Ne duam gjithmonë mot përsosur, po nuk ka jetë ashtu, apo jo. Kështu është dhe jeta, që lavdi Perëndis, me shpresën që të kemi ardhur për të dëgjuar, për të urritur, për të adhuruar edhe për të qenë bekim. Fundjavën tjetër kemi atë aktivitet që bëjmë vit për vit për të nxitur të rinj tan, që të afrohen me Zotin, të afrohen me njëri tjetrin. Dhe do jenë Marikaj të shtunën, të djelën dhe të hënën do vinë, tre ditë pra, dhe shërbesën si vjetë, që përse më banim mund disa për jush, po themi ata që janë besnik, ju që vinin kish, mirë është kurftojmë, po nga njërë kemi probleme ke vëndët, e ke prasysh, që që ne të kishës dhe ata që vinë zakonisht, mundohemi që javën tjetër, nëse jeni pra, mund të bëjmë takimin në Marikaj. Do nisemi nga kisha rrethorës 11 i qerek, si shdo vi njerëzit 11 do mbidhen, në orë 11 i qerek, mendoj të jemi nisur edhe ta bëjmë takimin atje, me që dhe të rinë do jenë atje, kupte? Kështu që kemi një listë këtu për shkruar emrat, i lutem në fund takimit, flasim, kush ka mundësi, të rinë të mos ta shkruen që do jenë atje, sepse ju do jeni atje dhe nuk do ju transportojmë, kupte? Kështu që mos se Sara ishte gati, apo në kështu, do shkruen, ti atje. Por edhe të tjerë që do jenë. Ata që nuk do jenë, do kujtoj, madi që tani ndoshta Eliona ndihmon ta çojmë në fund se di harrojmë ndonjëherë. Nga zgjemi shumë nga shërbesa, edhe të shkruajmë emrat sepse duhet për furgonin. Edhe me shpresë Zotit kalim një kohë të bekuar atje fundjavën që vjen. Mirë, është bekim edhe që kemi festat e nëndorit, sigurisht Zoti këtë kohë na ka dhënë, siç do flasim sot, Perëndia zgjodhi një kohë të veçantë nga Abrahami. Por vini re, nuk u bekua vetëm ai komb, sepse Zoti çaj tha Abrahamit. Në ty do bekohen dhe kombe të tjera. Dhe luma ai që kupton çka bën Krishti për ne, kështu që le të rritemi në adhurim edhe në predikimin e fjalës Perëndis. Le të lutemi së bashku. Zot falenderoj Perëndin për privilegjin që na jep. Kemi këtë vend o Zot, ku mblidhemi si kish, me kushte më të mira se jashtë. Falenderoj Perëndin për gjithë njerëzit që kanë ardhur. Me një qëllim në vetvete o Zot për të kënduar lavdë ty, me një qëllim për të qenë bekim për njëri tjetrin, me një qëllim tjetër për të rritur vetë o Perëndi, ndërsa përballemi me pasqyrën e fjalës tënde. Falënderoj o Zot për njerëzit besnik që japin kontribut fizik të kish, mendor, kontribut shpirtëror, për ata që japin oferta për të ndihmuar punën tënde o Zot, bekohet çdo person o Zot që jep me zemër dhe me marrëdhënien që ka me ty. Lutem na rrit o Perëndi, kuptojmë edhe një herë vlerën e vërtetë sa jetë, u thepi është shpirti dhe më pas, ti do në i shtosh gjitha për në ditë. Falenderoj dhe për kohën, o Zot. Nuk është një kohë e letë për të lëvizur, për të bërë takime, dhe me gjitha dhe ti ke planin të ndo për në ditë, dhe të falenderoj për mrekullin e kryimit, si që kemi folur dhe si që shojmë, o Zot. Një gjë e përsosur që ti ke bërë për në ditë, që mundëson jetën tonë në milimetrë,
në ajrin që thithin, në gjërat që ham, në mënyrën si funksionojnë trupat tanë, o Perëndi. Dhe kur vim para Te, o Zot, nuk ka krenari, lutem ul çdo krenari, si për ulje, ku kuptojmë se jemi njerëz të vdekshëm, njerëz që jemi të cënushëm në trup, në rrethana, dhe as njerëz do gjejmë paqe, jashtë Te, o Zot. Që beko fjallën të ndën, ndërsa e studiojmë, të mësojmë të shka për saj, dhe çdo person që është tu, o Perëndi, të na rrisësh, të na forcosh si kish, që në fund, ti të marrësh deri te lavdi. Lutem që prezenca jote të jetë në zemrat e secilit, o Perëndi, i ftuar i kryesor këtu, nëse ti nuk je këtu, ky vend të shkot. Unë falenderoj që këtu ka njerëz, o Perëndi, që të duan, me gjithë provat, vështirësitë, duan të rriten, o Perëndi. Që na frymëzo, të ti të marrësh nderin e Zotit, marrësh lavdin. Në emër të Krishtit lutem. Amen. Kënga tjetër, kënga me numrin 80, dëshiroju t'ju tregoj për Jezusin, pra 80. Thank you.
Kënga tjetër, teksa bëjmë gati zemrat për mesazhin nga fjala e Zotit, kënga me numrin 106, ja ku jam Zot, më dërgo. 106. Te ti do t'jenë bekuar tër familjet e tokës. Atëherë Abrami u nis, siç i kishte thënë Zoti, dhe Loti shkoi me të. Abrami ishte 75 vjeç kur u nis nga Harani. Dhe Abrami mori me vete Sarai, gruan e vet, dhe Lotin, birin e të vllajt, dhe të gjithë pasurinë që kishin grumbulluar dhe personat që kishin blerë në Haran. Dhe u nisën për të vajtur në vendin e Kananeve. Kështu ata arritën në vendin e Kananit. Abrami ka përceu tokën deri te vendi Sikemit, deri te gjisi Morehut. Në atë kohë ndodheshin në atë vend Kananit. Atëherë u shfaq Zoti përpara Abramit dhe i tha: "Unë do t'jap këtë vend pasardhjes sate." Atëherë Abrami i ndërtoi aty një altar Zotit që ishte shfaqur. Së këtemi u zhvendos drejt malit në lindjet Bethelit dhe ngriti çadrat e tij, duke pasur Bethelin në perëndim dhe Ajin në lindje, dhe ndërtoi aty një altar kushtuar Zotit.
dhe i bëri thirrje emrit të Zotit. Pastaj Abrami filloi një udhtim duke vazhduar të zhvendoset në drejtim të Negevit. Le të lutem. Zot, lutem o Perëndi, ndihmo në mendje, në zemër, Zot, lutem nëpërmjet frymës tonë o Perëndi, na hapësh mundësinë e mendjes të kuptoj fjalën tënde o Zot, është një gjë të dëgjojmë, është tjetër gjë të kuptojmë vetë pranë. Prandaj lutem o Perëndi, përdore këtë fjalë për të na forcuar besimin dhe për të dalë prej këtij o Zot të ndryshuar edhe duke bërë planin dhe vullnetin tënd. Në emër të Krishtit lutem. Amen. Për sa kënduam këngën e fundit, ja ku jam Zot. Zakonisht e lidhim me thirrjen që i bëri Perëndia Isaias dhe gjithashtu edhe Samuelit kur ishte i vogël. Megjithatë e lidhim me përhapjen e Ungjillit gjithashtu. Ja ku jam Zot në përdor. Po mendoja është interesante edhe në jetën e Abrahamit. Nuk e di ku kam pak nga leximi i Retit, disa nga ju mund ta kenë lexuar edhe disa herë historinë e Abrahamit. Sa prej jush e njohin pak historinë e Abrahamit. S'po them gjithë detajet, por paka shumë kemi lexuar dhe e dim. Dhe historia e Abrahamit është një histori, çfarë? Ecje, një histori udhtimi, një histori si kënga që kënduam, ja ku jam Zot, më dërgo. Ani, nuk e dija ka 75 vjeçar, e di që ka, nuk do kërkojmë gërë një dorën, së është problem të themi moshën ditë tona, por Abrahami ishte 75 vjeç, kur Perëndia e thirri. Me burra se kemë shumë problem, po gratë e kam. Ishte 75 vjeç, është shumë interesante ajo që na mëson fjala e Perëndis, mund ta kemi lexuar shumë herë këtë histori, po është një histori fillimesh. Edhe pse është një histori fillimesh, që kur themi libri i Zanafillës, çka kemi thënë? Në fillim Perëndia e para. Bibla na përcakton kursin e jetës. Qose ne harrojmë që është Perëndia në fillim, ne na duhet vetë sikur jemi ne, kemi thënë apo jo? Siç jeton gjithë bota, ndonjëherë jetojmë dhe ne besimtarët me këtë qëndrim. Jam unë, jeta ime, të kem gjërat unë rregull, dhe arrojmë totalisht planin e Perëndis. Në fillim Perëndia krijoi, apo jo thamë, krijoi gjithë botën, krijoi njeriu në mënyrë të maniçme, nuk e di, unë si jam as mjek, as nuk e studioj shumë trupin e njeriu, po është manice. Vetëm kur lezon sa oksigen thith, apo jo, sa përqind oksigen duhet të kesh. Keni parë pak bie niveli oksigenit nga mëshkëria, smurën njerëzit. Leje pastaj gjaku, qarkullimi, rajet e zemrës nuk duhet kalojnë të numër ose nuk duhet ulen, është manicë e fare për sosmëria se si Perëndia e ka krijuar njeriu. Dhe si ruan balancat edhe nëpërmjet temperaturës, ujit dhe gjithçka që kemi. Një fillim i ri ishte jeta e Adamit dhe Evës. Apo jo. Dhe Zoti i dha planin, shumëzoni tha, populloni tokën dhe binduni fjalës time se do bekoheni. Nuk e dëgjuan, si ata jemi dhe ne, me qëra fjala, se zakonisht të personajët e Biblës janë më të etiketuarit, kur qojnë dhe një parajës atje e zdo ketë turba, isa i dhe pranoj, gjithë që jemi të thotë, gjithë nga mëkati vim, bilës disa nga ne i kanë dhe më të fshetë asë tjerë ndo njerë, por zemra e se cilit është ndodhër, thotë Biblë. Dhe ra njerë ju, u lërgua nga kopsht i jetën, i të apë, u shumua raca njerëzore, erdhëm ke Noeo, po e shojnë që në fillim, pra asë nga fillim. Dhe Perëndia e ndëshkoi gjithë botën përveç familjes së Noeut. Një ark, një derë për të hyrë, tetë veta shkutuan. Dhe thanë të njerë, nuk keni si struci, nuk e fshejmë do të kohën, do vi, tani që po via, gjitha i shi, dy varimi ishën rrugës. Dhe njerës e vdesin çdo ditë, dhe ne nuk kemi qa fshejmë, do vi një ditë fundi. Dhe ata njerës morën ato që meritojnë ne si njerës. U bën një dy javë, gjën shumë histori familjarë, është probleme me njëri tjetrin, toka është edhe fisin tim ka, edhe këtë tjerë që kanë folur, dhe nuk e di kujt i thash se ti më ku folet, thash, a kupton se çfarë është zemra e njerëzit apo jo? Themi pastaj pse vdesi, pse smuremi, pse vuajmë. Shumë e lig zemra e njerëzit. Është e lehtë të gjithë në dukje jemi të mirë apo jo? Kur hyn mes interesi pastaj, luajmë ndonjë gjë e madhe, e parasysh, këto janë ato provat e vogla ose të mëdha të jetës, që nxjerrin pa karakterin. Se dhe historia e Abrahamit ka dy momente shumë të mëdha. Ka karakterin e Abrahamit përballë Perëndis, ëh? Çfarë ta bëj që Jezusi gjeti hir para
Perëndis. Por dhe karakterin e Abrahamit para kujt? Para njëbit popra, para njerëzve. Ka dy momente shumë të adhjeta i kryshterë, është karakterin para Zotit njerë, këtu fillon, dhe dyta është dhe para njerëzve, si sillen, si reagojnë. Dhe po t'jemi sinqertë, është vështirë, nuk është e letë. Kushtajgjë është e letë. Dhe me që jemi tek Noeu, shvëtoj Noeu, zurimon njerëzimi, si pas Biblës, nuk zurimon. Dhe erdi momenti i kujt, pam pak të tjetë në kaluar dhe të mërkurëm, se fikëm të po, erdi momenti ku dhe së Babelit, dhe thamë vetë vete nuk ka gjithë keqe një ndërtes, njëri unë ndërton dhe jetoj, por ishte dëshira mëkatare njerëzve, jashtë planit Perëndis që i krijoj, pra nuk zunë më, thamë në këtë periud mund t'jenë qënë rreth nga Noeu, që përmbyt gjithë bota mund t'jenë qënë rreth 30.000 veta, plus minusë, që ishin shtuar populatë. Dhe që vendosin ata kundër planit Zotit? Ne do bëhemi një, do lartësojmë emrin tonë, thamë, apo jo, do ngrem një kull, do arrim vetë tek Zotit. Në thonjë sa jemi vetë Zotit, i vetës tonë. Dhe Perëndia, në këtë rast nuk gjim as një emër aty, sa interesante, nuk gjim as një emër që thotë familja e Noeu 2, e zëmë, ose e djalit Noeu, vazhdoj. Në këtë rast ishin në gjithë njerëzit në një mendje. Dhe Zoti i shpërndau, futi gjuhë, thamë, dhe ku e rezonë shumë mirë gjuhë të huaj e ta. Po që kemi thëmë, ajë futemi tani një gjuhë ndryshme ne, të reja, e di qatë qërentimi do bëhet këtu. Se nga që komunikojmë, ku shë ti mirë e tia i që nga qenja shtetit që nuk ka ditur një gjuhë ku ka qënë, ju ka ndodhë njërë, mua ndodhë njërë në Macedonim ka ndodhur, atje as flisnin as anglisht, në periudën që isha unë patëm, as donin flisnin. Sume e vesh, kur ditë një shqiptar, oh, la t'i zëfoj, ma, që të shpjegon të diqka. E mira ime ishte që ti pak gërma, i kam su njërë që, kur në kapta jo, e adolescentës, në i këshu 2-3 mujorë, që mësova gërma, slavë, e ke përësysh? Edhe le t'zoja që fjallë, gjeja me farmaci, dyqanë, këtë dhjumë. Por, po është vështirë të komunikosh, dhe Perëndia i ndau, prapë që a i tha, ju thash populloni tokën, jo të gjithë një vënd, jo të gjithë një soj, me detyrim. Njerëzor. Zoti krijoi gjithë të botë, dhe kemi thënë në historinë e kullës Babelit, Bibla e ri përsërit edhe të zbulesa që bota vazhdon tenton të bëhet një. Dhe e kuptoj anën njerëzore, e kuptojmë vitrinën që jetë bota, kemi thënë, e kuptojmë të drejtat e njeriut, e kuptojmë që e bëjmë si një gjë të bukur dhe jemi gjithë i soj, por është shumë e gabuar. Fundi. Fundi një botë do jetë bashkë dhe çka kam thënë? Dhe që kemi parë, që e gjithë bota që po bashkohet, një pyetje kam, gjithë të shtetit që drejtoj, po bëhen më të perëndishme, apo po e lënë më jashtë Perëndin, nga qatë dini. Në emër të, kemi thëmë, të laicitetit, apo jo, i bën laik, si jemi ashtu ashtu, mbajnë zemër, thot aji, po gjohë, këtu kumë do të mësoj ty, pa Perëndin. Dhe në emër të kësaj, bota po bëhet gjithmonë e më ate iste. Dhe fix Biblia thot, do vi një dit bashkimi i liri botës, që do jetë kundër, Perëndis. Dhe deri në këtë pikë e lam pak javën e kaluar, nëse e mbani mend, folëm për Arka Noeu, tre fëmijët e tij, apo jo Semi, Jafeti dhe Kami. Folëm pak nga vinë to, se janë bibër të emrat e tyre, pak a shumë zona ku janë, Kami në Afrikë, Kanan, drejt Egjiptit, pastaj nga Kushi, vjen Nemrodi, Asiria, Babilonia, që do flasim dhe sot për këtë zonë, kemi Jafetin në Europë dhe kemi Semi diri kë historia sot shumë interesant dhe pra dhe kush? Dhe Nahori, gjyshi Abrahamit, që dhe zërriti, Terau është babaj dhe vjen dhe Abrahamit. Vjen nga linja e kujtë, e Semi, se të që thashe e Setit. Dhe pranda kemi thënë, kemi dhe atë emrin Semitike, kemi gjuar shpesh, ha? To, antisemitizmat, kur sulmuan judejnët, ose dhe besimet, sepse emrat e Abrahamit besojnë, ose kanë si atin e tyre, tre besimet e mëdha botërore të paktën, judaizmi, apo jo, krishterimi dhe muslimanizmi. Ata e kanë një nga etrit e tyre të mëdha, fillimit, sepse deri te kulla e Babelit, bota tani ishte totalisht, si ishte? Një jo se i shpërndau pak Perëndia, po, një ishte ke kulla e Babelit, i shpërndau, po ishte pagane, ishte një bot anti-Perëndi. Nuk përmendet asnjë person
që kërkon të Zotin dhe këtë periudhë. Andaj, them gjithmonë më shumë a fjala besim, kur reflektojmë është një fjalë shumë e madhe dhe sot. Besimi është një nga fjalët më të abuzuara, si fjala liri, liri, e ke parasysh? Jemi të lirë. Edhe besim, thua shumë kollaj besojnë, besojnë të Zotin, besojnë. Shkon në Itali, gjithë besimtarë, shkon në Greqi, edhe në përkisha ka shumë që mund thonë besojnë. Po unë duke u përballur me Biblën vetë, kuptoj që fjala besim është një fjalë shumë e madhe. Është një fjalë që nuk e di sa llogarit e hapin para Perëndis, ai e di, por është një fjalë që mund ta përdoret shumë kollaj. Beson. Pa beson ti dhe unë vërtet te një krijues me logjik, te një krijues që ka një plan të mirëfill për jetën tënde, sepse nëse besojmë, do jemi gjithkohon duke u lutur Zotit edhe të na tregoj rrugën e tij, apo jo. Dhe kur vim tek Abrahami, tek historia që lexoi Redi, te Zarafila 11, për ta vërtetuar këtë, shkojmë pak te Josueu. Josueu 24, vargjet 2 dhe 3. Josueu 24, zhvon Josueu tani. Ka dhe lidi Josueu me Abrahami. Normal që gjithë Biblia këtë ka një gjithë të mrekullushme, që është një liber, që kemi thënë, jo vetëm për një grup njerëz është një moment, po është një liber historik, trashëgimie, nga një brez në tjetërin. Dhe vim të Josueu 24, vargjet 2 dhe 3, është mbyllja e jetës o Josueu, faqa 226, si shtuë. Pra Josueu 24, vargjet 2 dhe 3. Thotë, dhe Josueu i tha tërë popullit, mbani mend, Josueu ishte ai që e mori drejtimin pas Mojsiut dhe arriti ta fusi prap popullin e Izraelit ku? Në vendin e Kananit, në vendin e premtuar që ta ka kemi sitë. Pra, ishte diku në Ur. Abrahami është Iraku i sotshëm. Mos thoni çfarë do bëni në Irak, se ka vende biblike, mund të bëni turizëm mirë biblik, dakor? Pra është zona Babilonis, Irakut, a i do ufton të Naran, do t'i shohen pasaj nga Biblia dhe do vinë të Kanan, nuk do ndalon të këtu, do i këtë në Egjipt, do huan të atje, do rikëtë e prapë. Këtu ishte vëndi ose toka e premtuar, që arriti Josueu tani, pra shi sa lidhje ka, Josueu ishte shindra vite në bas Abrahamit, mira, dhe jemi vjetë pas Abrahamit, apësisht. Por të Josueu 24, vargjet 2 dhe 3, të rëgoj lidhje tani, Josueu i tha tërë popullit, kështu flet Zoti, Perëndia e Izraelit, në kohërat e kaluara, po i thot, kohën e Abrahamit, pra, etrit tuaj si Terahu, që e pam tek lista, apo jo, babai i Abrahamit, ati i Abrahamit dhe i Nahorit, banonin matan lumit dhe vinin recatuet. Dhe u shërbenin Perëndive të tjera. Sa interesante. Abrahamin që Zoti do përdorte, nuk ishte ai që rrinte në tempull, e kupton? Po sa ai që rrinte duke adhuruar Perëndin. Sigurisht, duke studiuar Biblën çfarë mësojmë? Që Zoti ata që e kërkojnë me gjithë zemër, i bën ta gjejnë atë dhe Zoti është dhe sovran. Jo më kot e zgjodhi Abrahamin. Por është interesante sepse këtu thuhet u shërbenin Perëndive të tjera. Dhe vargu 3, unë mora atin tuaj Abrahamin nga ana tjetër e lumit, e bëra të kalojnë në përgjith vendin e Kananit, shumëzova pasarësit e ti dhe i dhash Isakut. Pra, Josueu po kujton kombit, të që thamë, a thamë Zanafila është liber fillimesh, për Zanafila. Dhe Abrahami ishte fillimi i kujt? Historisë besimit të fillon që këtë zemë, i Izraelit. Mirë, pak në rigo është i gjallë shumë. I ka mirë ato. Është fillimi, shikoni, është Zanafila një kombit veçant. Zoti shpërnda o kombet, i dha gjuhët, tani kishte një plan të veçant për kombin e Izraelit. Fakt titullin e mesajit e kisha një kombi ri për të bekuar një botë. Ne duam që gjithë njerëzit bekohen me njerë, gjithë njerëzit kuptojnë, apo jo, a jemi kështu, këtë do dhe bota tani që po shkojnë drejt njështë, gjithë jemi të lirë, të lumtur, po nuk funksionon dot. Brënda një shpije, ti ke fëmijët, burin, gruan, apo jo gjyshin, nënën, e ketë vështirë. Që ose shikë një mirë shpinë tuaj dhe time. Së shëllet. Nuk mund të bëhet bota një, se do një riu. Perëndia ka një plan, dhe Perëndia punon si pas mënyrës që një riu i dhe jonë. Në këtë rast, a i zjodhi këtë personaj, ka ishtë mërgullushëm, është
Interesant, nuk të i lexojm vargjet sot, po te dy kronikave 27 dhe Isaia 41, Zoti e quan Abrahamin, çfarë e quan? Shembull. Miku i Perëndis. Prap. U, sa histori e bukur. Shiko vetëm. Am quan mua Zoti, jo a them un. A kupton? Jo a them un a besoj, jo a them un e un jam miku, se un jam miku i Edi Ramës, për shkak të kryeministit. Se njoh fare. A kupton? Nuk e njoh kuptimin se kam takuar. A jetë ti miku i Perëndis sepse e thot Perëndia? Kjo është pyetja e madhe. Si tha me Noeun? Nuk tha Noeun që i hirë sytë e Zotit. Se jam unë që jam Noeu, e ke parasysh? Do bëj arkën, ai s'dinte gjë. Por ishte Zoti që tha Noeu gjeti hirë në sytë e Perëndis. Një ndryshim i vogël është. Është ajo djallëzia e mëkatit dhe djallit. Çfarë tham? Djalli është shumë dinak. Atë që vret është shumë kollajna. Por është një djallëzi shumë e vogël, dinakëri e zemrës, që na shkatron fakt jetën. Nuk tha Noeu, tha Perëndia. Nuk tha Abrahami, unë jam miku i Perëndis, jam burri mirë. Tha Perëndia. Kjo është vlen për respektin edhe me njëri tjetrin. Nuk kërkohet me detyrim respekt. Sigurisht duhet të respektojmë autoritetet. Por respekti duhet fituar. Te parasysh edhe pse s'bindet ky dëgjoj mua pse. Sigurisht ka një sprovë. Dhe ai që është në një autoritet, Bibla thot duhet të dëgjoj. Po ti që autoriteti, duhet ta fitosh respektin. Kjo është ideja. Dhe këtë Perëndia po thoshte me Abrahamin, ai është miku im. Abrahami është një nga figurat më të mrekullueshme në Bibël, sepse çfarë tham dhe një vinte nga një vend, ja do të tregoj një famin. Ai shumë ke parë në internet tani sa që nuk e di me këto flisja për udhëtime, dash duhet si u ke qenë gjithë botën. Ke parasysh? Po shkosh Paris, udhën e ke parë një miliona herë. Tani ju që keni qenë, mirë keni bërë. Pishin kafe, ndryshosh, nuk po sulmoj këtë. Po them, edhe këtu ndonjëri hyj, shikoj, kjo është në Irak. Iraku në sotshëm, madje ata nëse mbanin mend në luftën me ISIS-in patën shumë probleme me prishjen e tempujve të vjetër, gjërat historike, ëh, që i shkatruan, dhe ky mendohet që është një nga tempujt më të rëndësishëm që në kohën vini re e Urit të Kaldeazëve, nga Unis Abrami. Pra po themi çfarë, që ishte një vend, ja dhe i pamje tjetër, ishte një vend që ishte vend i dhujtarie. Ky ishte një nga mbretërit, ja rova emrin tani. Ky ishte një kanë dhe edhe këta kanë pas Perëndinë e Hënës, fakt e kam shkruar aty që mos ta harroj. Thuhet që nga studimet historike dhe arkeologjike, rreth viteve 2100 para Krishtit, afërsisht apo kohës së Abrahamit, Uri i Kaldeazëve u ndërtua nga Ur Namu. Ky më duket është ai. Dhe ju dedikua Nanas, të Nana e përdorim shpesh, Perëndisë së Hënës. Dakor? Hëna adhuroi si fuqia që kontrollonte qiejt dhe ciklin e jetës në tokë. Keni parë Hëna goxha në ditët tona? Është një nga perëndit që adhuronin dhe arabët dhe familja nga studimet pakën, familja e Muhamedit këtë kishte si perëndi. Çdo ditë kishin nga një perëndi, por dhe kjo zonë është një zonë e cila adhuronte Hënën. Pra, shih nga vjet Abrahami po them. Vjen nga një mori, çfarë idhujsh, ë? Që i faleshin, i luteshin, a lexon kjo zëll? Marrë më të apel. Se mos e unë i përmëndi. Pra, lexuan dhe Jozueu që ata ishin njerës që adhuronin përëndit të tjera. Ishin njerës pagan. Dhe përëndia kishë një plan tani për Abrami. Abrami, duke tjetojnë fund 175 vjetë, që mos të nga të rojë, do i vindë të dati fundit. Por bekimi Abrami të sa i në moshën 75 vjeqare, që lexoj vlaretin nga zana fila, mos të argjën ko prapë me lezimet, ai aty hyri në shinat, e kupton? Shinat e besimit, dhe hyri në ato shinat përjetësisë. Jo në shinat e humbjes apo të përkohshmes. Dhe Abrahami kur ju bë thirrja, po shkojmë tek edhe një herë te Zana Filla, kapitulli 11. Ku shohim karakterin e tij tham në marrëdhënie me Perëndin. Thuhet te 12-ta fjalë. Vargjet 1 deri në 3. Por Zoti i tha Abramit, në këtë kohë ai quhej ende Abram, sepse kur quhet Abraham, kuptimi ishte ati i kombit, ë. Thuhet por Zoti i tha Abramit, largo nga vendi yt, dhe një herë tikte nga gjithë familja që kishte në atë kohë, nga gjithë kultura që kishte, nga idhujt që besonte,
Zëdhai ishte gjithkohon mes këtyre dhe ka shumë nga këto që mund të shikoni ja, për urin e kaldezve. Se një gjë që arrova ta them, këtë ka të keqe kjo periudhë, se ka shumë informacione, është se si Biblia është munduar gjithmonë ta hedhin poshtë për këto emra, se dikur këto emra nuk diheshin, a kuptojnë, për shumë parë 200 vjetësh, 300 vjetësh, ishin vetëm Bibël, dhe thoshin që janë të shpike, ku i kanë gjetur, dhe studimet pastaj, që kanë zbuluar, a kuptojnë, që kanë zbuluar këto gjëra kaq të vjetra, që vazhdojnë dhe sot zbulimet, vërtetojnë plotësisht emrat e Biblës, urin e kaldezëve, kananejt, ato fiset që i pam kur shpërndau Perëndia kombet, Perezejt, Filistejt, shumë rregullueshme si janë vërtetuar në vite, që Bibla nuk pas ka qenë një libër ëndrash, ja shkrepi njëri ta shkruaj, se ishin nga sulme që i bëhet në fjallës Perëndis, e cila s'ka nevojë për mbrojtje njërë, sepse është me Zotin, por ne sigurisht duhet të rritemi për që janë bekim për njerëzit, cilë u japim si, ose i nxisim. Dhe prandaj thot largon nga vendi yt, nga të afërmit të tu dhe nga shtëpia e babait tënd dhe shko në vendin që do të tregoj. Është një vend që Abrami se dinte. Po flasim edhe një herë para mijëra vjetësh. Unë prej teje, ky është premtimi i Perëndis, do të bëj një kom të madh, do të bekoj dhe do ta bëj të madh emrin tënd dhe ti do jesh një bekim. Sa interesant premtimi, nuk është vetëm do jesh ti i madhi, gjithë do të binte në ty, shqyre ka pa këtë post, e ke përështë që do bëjmë tani, mentalitet se do mos shqyri toni e Shqipëri, po e po, po edhe në botë, mos kujtoni se shumë ndryshe, jesh kam pak më shumë kultur, si që folë me atë Gjermana në kam, që ta zemra një rilë dhe shqin vojë, atë në Gjermani. Thjesht janë më të kulturuar, po kanë mësuar më shumë, ndo shasilën më mirë, ne ndo njëre të regojmë qikë më shpejt atë pezmatimin tonë, si njërës, shqyri tonë, por, Zoti thot, ti do bëhesh i madh dhe ti do jesh bekim. Jeta jote do jetë bekim për të tjerë. Nuk ka vlerë jeta e krishterë. Po është kam Zotin unë dhe jam unë me Zotin gjithkohë. Apo lutesh, apo mundohesh ti jesh bekim për tjerë. Me një mësim, me një gjest, me një sjellje, me një gotuj. Edhe një gotuj tregon shumë. Reagimi. Krishti çfarë tha? Një gotuj në emrin tim. Po ama që jepet me zemër dhe i thotë, pra dhe ti do t'jesh një bekim, dhe unë do t'bekoj të gjithë ata që do t'bekojnë, dhe do t'malkoj ata që do t'malkojnë. Deri këtu, që thot, nuk marim në hak. Nuk e di me këpër flisja këtë javë, që këtë javë, tu kene gjithë kohë ndosë, po të bje t'i kushën qafë, apo jo, tja, mund t'kesh një presion, një sunë të madhë, ja e zgjidhe me njëri, ja e hoqë qafë dhe tjetërin, si për njëri, ku do e zgjidhësh me gjithë problemi që do t'kesh? Pikërisht Zoti na thotë që jemi të pafuqishëm, nuk do i zgjidhim ne problemet me të gjithë njerëzit. Se Zoti do bekojë ata që të bekojnë nëse ti je vërtet në Krishtin dhe po ecën me dashurinë e Perëndis, jo se thua ti un po eci. I des konfirmimin, a thot Krishti. Dhe fryma shenjë që ti po ecën dhe un po eci me Perëndin. Dhe thot, dhe do mallkoj ata që do të mallkojnë. Kjo është jetë besimi. Jo pse më sulmon mua, pse vuaj unë, me mua e kanë gjithë. Si shna kap në njëra jo, në momente dhe të vështira, nuk fiton që, ku është besimi? Dhe Zoti këtë bëjtë atë Abrahamit, nuk do e kesh letë, apo jo, që apë i thotë? Ti do bekojsh, do ketë njërës që do të bekojnë, gjo, po një do kesh njërës që do të malkojnë, nuk do i zhjithësht të gjitha. Pik, duhet besim tu, duhet karakter para Perëndis të gjosh? Që do thoshte për shumë Riku, me që ishte me gjallë i sot, që për ikin qikë si vje gjumë, ka punuar, po që do thoshe? Nisë e një hajë, quna, ikim se... Së shëllet? Po, edhe sot vështirë, me zi lëvizin njerëzit. A, për një gjë fizike, materiale, jemi gati gjithë. E bëjmë lëvizin e durë. Por, a i do ikte nga familja e ti dhe s'kishtë e parë vënd tjetër. A i do ikte ku zdim të ku. Sa karakter duhe? Po ikte ku i tha Zotë gjë, do kesh njerëz se do t'jenë malkim për ty, do jenë dhe bekim. Zdo e kesh letë. Por do kesh dhe bekime, dhe vargu 4 i thot, jo në fund vargu 3, bekimi më i madh kush është, e ti do jetë bekuara tërë familjet e tokës, një premtim manitës. Qa do thot që Abrahami nuk po jeton të sot, vetëm për mua, karjerën time, shpinë time, që sigurisht që a kemi thënë, do punojnë, si nuk do punojnë. Po punonte, ose po e merte këtë vendim, për qëfar? Për që në bekim për familjet e
tokës. Jeta e Abrahamit, shpresoj kur hapni te Mateu, ça thuhet? Gjenealogjia e Jezu Krishtit, biri të Davidit, biri të Abrahamit. Jeta e Abrahamit ishte një jetë e mrekullueshme, jo e përsosur. Harroja, ai vinte nga Izraelia. Lavdi Zotit që soqë dorë Perëndia. Ne ishim dorë shumë shpejt. Ai gjest, ai gabim, ke vetja, dhe një lejmë kishëm, na duket vetja të pat denjë. Mua për shumë fillim kur jam larguar, e shkoja që zvija rregullisht, nuk gjoja s'jam për kishë, ke përsu shki. Tjetëri në kemi dhe më kollaj. Zotit nuk hoqë dorë nga Abraham, në idhujtari, mes idhujve. Êshtë qua pësështë. Që se ka në kërë shi. Pra, ishte mes idhujve. Ama kishte një zemër që si duket po e kërkon dhe përëndit. Se nuk e zgjodhi kot Zoti, pavarësisht se Zoti është sovran. Dhe shisa interesante, te ti do bekohen gjithë familjet e tokës. Tani, edhe ne që jemi këtu, ne jemi Abrahamit, nuk jemi as Krishti, por ne ç'a jemi? Ne jemi të Krishtit. Ne jemi Krishti i vogël. Ne jemi ai që duhet të jetë shembulli i Krishtit. Ne duhet të jemi një lloj Krishti ose një lloj misionari si Abrahami që duhet të çojmë Krishtin te bota e humbur. Në ne duhet bekohen në thonjza, familjet e tokës jemi thirrur të ndajmë ungjillin. Po sigurisht kjo s'do bëhet nëse jeta jonë vazhdon çfarë do asot, çfarë do blej nesër, konsumohemi ditë natë nga këto gjëra që vetë Krishti, predikimi i parë i Krishtit ishte kundër këtyre gjërave, sepse i tha, "Ore bukë do e keni ju, do e kërkoni." Nuk rri njeri pa kërkuar bukën, pa kërkuar veshën, apo jo, pa kërkuar ndër këto një shtëpi, si gjithë ne. Po nxitu pak te mbretëria e Perëndis. Abrahami iku fjala hebrejnë, që ose dini disa për jush, vjen nga fjala që ende, në, si enda cak. Dhe flitet që këto kombe dhe thrisnin me nga gjupra fjallin hebre, si njëri që ende, sepse kalon të nga një vënd në vëndin tjetër. Nuk ishte jetë e letë, po ishte karakteri Abrahamit. Nuk e bëri për tjerët, e bëri njërë në mardhënin e ti me Perëndin. A e thëmë shumë e rëndësishme, a kemi Zotin ne? A ke, i thash dhe 13 vjetë, lutemi se gjeva një dëshmi këtë ja, tha i dërë moshën 17 vjetë që ishte Krishti i babajt i nënës. Se normal dhe ne i nëzisim fëmije që të vinë kishë, të mësojnë. Po mirë tha që kuptova, 17 vjetë thasë me më. Mirë që kuptova, por e pritër duhet jetë Krishti im, duhet jetë besimi im, duhet jetë mardhënja ime me Zotin, duhet jetë vendimi im. Dhe Abrahami pati karakter, pati ditur se ku shkonte, para Perëndisë u nis. Dhe thuhet vargu 4, atëherë Abrahami u nis siç i kishte thënë Zoti dhe Loti shkoi me të. Abrahami ishte 75 vjeç kur u nis nga Harani. Dakor, themi ndonjëherë mosha, kultura, sigurisht njerëzit mbushen apo kemi familjarë tan, janë mësuar me një lloj jete, ajde ti ndroshe. Ata vetë drejt Perëndisë. E para dhe e dyta, nëse ata do zgjedhin ta ndjekin fjalën e Zotit. Abrahami ishte 75 vjeç. Disa nga ne 75 vjeç jemi formuar, apo jo? Ti thua se 75 vjeçari do marr një besim të ri. Ja sot e kësaj ditë shive, ose do ikin, po themi, në një shtet ku ti zgjas gjuhën si e pas njerëzit. Dhe një rikollaj, kemi të afrën, thonë bubu, ati s'mar vesh gjuhën, s'di qatë them, jam si humbur, apo jo. Le më pastaj të marrësh për si për të bësh planin e Perëndis. Po këtu është fuqia e Zotit. Tani do kalojmë tek momenti i dytë, karakteri i tij me njeriu. Pra Abrahami e tregoi veten e tij para Zotit, u nis, mori atë që themi shpesh me laçka me plaçka, jo për thjesht për një jetë më të mirë, por mori për të shërbyer Zotit, për ndjekur planin e Perëndis. Çfarë tha Zoti? Durim. Sa Abrahami është një nga ata kampionët e durimit. Durim, nisu, po e ti do bekohesh jo vetëm ti, po gjithë popujt e tokës. Nuk është vetëm për ty sot, është dhe për njerëzit nesër. Besimi ju nuk është vetëm për ne sot. Ato kemi një jetë më të mirë. Nuk është kjo, vetësh, nuk është. Unë i lutem Zotit. Shoh dorën e Zotit vetëm bekime fizike. Nuk është ky thelbi. E kupton? Do vinë ditë mund të rënohemi. Pali ishte në burg, kemi thënë. Dishepujt u kryzuan, u vran. Nuk është kërkimi frymëror, është ajo që ne do lëmë pas për Perëndin, vetëm kjo do mbetet.
dëshmia jon, fjala e Zotit, influenca tek fëmijët, tek bota Abrahamit, nuk jetoj, kjo është shumë e rëndësishme, nuk jetoj vetëm për epokën e vet, a kupton? Nuk jetoj vetëm çfarë do marrim këtu. Jetoj me vizion shumë të madh, sepse këtë kush ka vizionin? Edhe Perëndia nuk është se ishte i zgjuar Abrahamit. Dhe në të, sepse do jemi javën tjetër pastaj pas Marive tek periudha e Krishtlindjes. Gjithë ardhja e Krishtit është edhe rezultat. Sigurisht do thoni ju, po mos pranonte Abrahamin, edhe unë mendoj, mendoni edhe një. Se nuk do zgjidhet për Perëndia një tjetër. Zoti ka gjithmonë një plan. Por Abrahami bëri vetëm. E dëgjoi, ishte plan i frikshëm. Prandaj nuk ishte e lehtë. Sa gjon të histori, po besoj atë. Ishte një plan shumë i frikshëm. Por tha, jo, do jetë bekim për mua, thot Perëndia, do jetë bekim dhe për një njerëz të tjerë. Dhe kur vim të historia me Lotin tani, shpejtë, Zanafila 13, sojmë disa gjëra të shpejta tek kjo histori, si zakonisht edhe sot e shohim sot e kësaj dite, edhe varfëria sigurisht sjell shumë probleme, po edhe pasuria pastaj sjell prap probleme. Nuk gjen njeriu qetësi kollaj. Ata që janë pasur thonë atë jemi varfër, kam gjuar të pasur që thonë atë isha më mirë të isha i varfër e të isha i qetë. Nuk, e kam fjalë, nuk gjim asnjëherë, nuk do gjim paqe pa Perëndin. Gjithmonë do jemi në kërkim, gjithmonë do kërkojmë gjën tjetër. Dhe kur vim këtu tek Zanafila 13, vargu 1 deri në 4, thonë Abrahami pra u rikthye nga Egjipti, ku pati ca sprova atje, nuk po jemi gjithë historisë, në drejtim të Negevit bashkë me gruan dhe gjithçka zotëronte dhe Loti ishte bashkë me të. Abrahami ishte shumë i pasur tani, shikoni, me bakti, argjend dhe arë. Ishte i pasur Abrahami. Vargu 3, nga Negevi ai vazhdoi udhimin e tij deri në Bethel, në vendin ku më parë ndodhej çadra e tij midis Bethelit dhe Ajit. Në vendin e altarit, vini re këtu, që kishte ndërtuar në krye dhe aty Abrahami bëri thirrje emrit të Zotit. Çfarë do thotë? Që megjithëse ishte pasuruar, ishte lodhur udhime, çfarë bën? Abrahami prapë ka fokusin e tij ku? E ka tek Perëndia. U bekova, ku diun apo nuk po bekohem të periudhë, largohem një nga altari i Perëndis. Kam punë të mia, s'po zgjidh dot. Ku kam kohën për Zotin? S'kam kohë të vinë kish, s'kam kohë ta Biblën, s'kam kohë të ndaj Krishtin, gjithë na ndodhi. Abrahami ishte sa interesant, nuk hoqi i dorë. Do them ne i pasur, po ai vazhdonte, çfarë vazhdonte? Ecje, ne keni ditën, ecësh në përshi, në për ose në ato shkretë të tjera, në për nxehtësi, po rreziqet e rrugës, gjithmonë ka pasur probleme me karvanet që sulmoheshin. A kafsh të egra që nësi ka, problemet e kohës, po dhe. Abrahami qëndroi, dhe nuk ishte dorë, vargu 4 thotë, se themi pasaj pëse përdori Perëndia Abrahamin. E përdori pra sepse vargu 4, në vendin altarit që kishte ndërtuar në krye. Dhe aty Abrahami bëri thirrje emrit të Zotit. Pra Abrahami i foli Perëndis. Abrahami lavdroi Perëndin. Abrahami sigurisht kur i bë thirrje emrit Zotit kërkoi drejtimin e Perëndis. Edhe një herë, nuk dinte ku po shkonte. Ashtu kjo jeta e besimit. Ne kemi të mirë, ne e dim që një ditë do vi fundi, e dim që ka një parajs, por ne kemi një problem brup në jetës. Nuk dim ku po shkojmë, dhe në njerë përcaktojmë piketa tona, themi, planet tona. Pyetja është, a po adhurojmë Zotin dhe po kërkojmë planin dhe bunetin e Perëndis? Kur vim të kë momenti dytë, pra, me gjithë se ishte i pasur, adhuron të Perëndin. E kishte fokusin të gajit. Momenti dytë vjen sprova. Është ai momenti kur thua, po sa u rregulluam, ishim mirë. Ke parasysh? Mirë, mezi u bind Abrahamin, kuptimin, hajde do nisem, s'di ku po shkoj, po edhe po fitokam, po mec ka mirë, lavdi Zotit. Por vjen sprova. Tek vargjet 5 deri në 7, edhe Loti që udhtonte bashkë me Abrahamin, kishte kope baktish dhe çadra. Dhe vendi nuk ishte në gjendje t'i mbante, po të banonin bashkë. Sepse pasuritë e tyre ishin aq të mëdha sa nuk mund të qëndronin bashkë. Lindi kështu një mosmarrveshje midis barimeve të baktisë Abrahamit dhe barimeve të baktisë Lotit. Në atë kohë banonin në këtë vend kananejt dhe perezejt, sepse kishin ardhur pa ka shumë në
atë zonë që thamë, ta lëmë hartën për ide, pra, që në ardhëm prapë, ku thamë, pra ta që nuk janë shumë traur me hartën. Tu është Turqia, tu vje Greqia, Iliria e shumë e radhë, që ose di me hartën. Pra erë nga Uri, thamë, shkojnë Aram, fillimisht, kaloj Kanani, shkojnë Egjipt, e zorën nga Egjipti, u bërja të gafën e famshme me gruan, që ta shumë trajime që dhe kishtë e gjusë modër, dhe u rikëthyre në, së është historie e rëzeshme në rëzëve, u rikëthyre në Kanan. Dhe prap, pa ditur gjithmonë pra, si po e drejton të Perëndia, duke ecur rrugës, dhe lindë grindja, ndërkohë që gjetën vend, ndërkohë që u stabilizuan, që ndodhi? Na ushtuan pasurit, erë demokracia, morëm tokat, së është që periudhë tokash, me kësë kam folur, ku do? Erdhën toka, si do i ndajnë, kush do e marri, kam fisin tim sa duash, s'po flasë për tjerë, ju dini vetë ju e. Filloj lakmia, edhe pse i kemi ti marru në vla, pse të marri ky, pse të marri vaja atje, pse të marri motra, e kupton, ato padrejtësit që bëjnë njerëzit, e filluan grindjet për shtimin e pasuris, ku do i mbajnë delet ashtë, i thoshtë e Lotit. Dhe sigurisht, Abrami këtu do mzirte karakterin e ti, që do i binde i fjallës Perëndis, dhe i binde e sa gjo, aji që do të bekoj, do të bekoj, nga unë i thazot. Aji që do të malkoj, qarë? Do të malkoj, gjukimi për ketë Perëndis, nuk do i zilin ne dhe njëherë, ne nuk do rinë bëj kyqur, ne duhet bëjmë tonën, po kujdes sa është masa të një. Kjo është në rritjen tënde me Zotin, masa e Krishtit ishte deri në Krisht, për shumë, që ose dua masën më unikit, si mi Krishtin e, normalit. Por, lindi një grindje dhe kush është zgjedhja ta shë, si do e zgjedhjet ju? Ta një gurezëm historinë e Abrahamit, është një zgjedhje këndshme, apo jo? Bravo Abraham, duart rokitje, o si bëjmë ne njëtë në përdiqme, tek gjëra tona, tek pjata jonë, tek libra tona, fëmije, tek mardhënja me vlajnë, motrën, komshion, me kolegun, si është sjellja, si është qasa, më kishë, Perëndia nuk ka ansi, shumë e vështirë që ne t'jemi pa ansirit. Bëjnë dhe humor me këta kur luajnë me të rinjtë, edhe kur luajnë dikur volejbol, ama në zdoj me gjykutimin e themë se vetvetiu të shkon ky fitoj. E ke parasysh? Sigurisht që zdoj jetë ashtu, duhet bëjmë më të mirën. Por nuk është e letë. Jeta njërzore nuk është e letë. Jeta njërzore vetvetiu anon pak njëriu. Andaj thotë Krishtit e Filipianëve, kujdes, mos shikoni interesin tuaj, kujdes. Mi që është riku me mua, ju tjere në dasë fjeni, kam riku sot. Ja përra që jemi për gjithpohën po pëstërë. Sot, veshemi. Por, nuk është e letë, e dipë se të themë, se është shumë e rëndësishme dëshmia, gjërat e vogla në edhin poshtë. Gjërat e vogla nuk ndimojnë, gabimet e vogla, më mi tjeni sinqerë që rëzohemi, sepse ajta zgjithë që këtëta. Si do e zgjithë e ti? Unë jam Abrahami. Mua kem shkom ti loti pak se të mora, ke prasysh? Unë jam pastori, se që se të dojë, do më gjosh mua. Pra, pak se të mora, pak se po mërë bekime me mua, anë i do gjithë e vendin unë, pëse unë duhet të vizë. Kush është zgjidhja? Po di pëse është zgjidhja e dura Abrahamit, sepse, që thamë, ishte në regull, dherë diku themi, se s'po themi përsosur, të ndaj themi gjithë mon, se nuk ka të përsosur, po ishte në regull mardhënin me Perëndin. Karakteri ti me Perëndin, i besoj fjallës Zotit më shumë se rëthanave. Rëthana thoshen ku do i kështë qënë. Nga uri i Kaldeasve, kemi den qa rrugë është e. Se e mirë të këshpia, ke atë vendin të ndalurimit, ke atë pleqë, atë familje. Por jo, pra, Zotit ka një plan tjetër. Dhe, kur vim të këvargjët 8 dhe 9, dhe kështu Abrami i tha Lotit, ja njëri u që është nanën e paches, nuk duhet këtë mos marveshje mi disë me dhe të e. As mi disë barive të mi dhe barive tu, sepse jemi, qaj thotë, vlezër. Unë dhe mund dalë mbi ty, unë edhe mund të urdhrojë, ne mund bëjmë dhe luftë që ovë një kush është me i forti, apo jo? Unë mund marrë dhe hakë vetë. Por i thotë, për e këton të kejtë denë, i thot Abrahami, a jenë regull, ne jemi vlezër. Nuk duhet këtë mos marveshje, duhet këtë gjithmon një rrugë zhjithë, dhe fatë mirësisht fatë. Po fatë kësisht se njerëzit e marrin për dopsi, rruga e për ulljes është rrugë me mirë dhe një, ose mos temë shumicën e rastë.
dhe i thot e këvargu nënd, a nuk është val tër vendi para teje, nda unë la unë pra. Jemi këtu, ushtuam bakti, tani ata prej nesh që s'kan dalë me bakti, se kuptoj mirë, a ke parasysh? Kur ke bakti, kur di që baktia duhet hajë, që është njëndë, kur di që baktia duhet hajë në verë, duhet hajë në dimër, a ke parasysh? Duhet gjetur kulota, a ty kupton, i të është problem, kupton pëse rritën barin pasaj e vritën, nëse ditë tona e kanë të nga këto, mbjellit e palishme. Por thot, por thot, në rrasë të ti shkon majtas, ja karakteri ti pra, zjedhja. Unë kam për të vajtur, djathas, ja dha zjedhën kujt. Lodhë, është një histori ka që thjesht, një gjë e vogël farë, ave, qa i tha, i këti nga duash, shumë do zjedhë pra në tjetër. Tu është gjithë karakteri. Fillon sigurisht të marrëdhënia me Perëndin, del dhe të njerëzit, pra, mrekull për e thot, a duhet, qa tha Abrami, duhet kemi paqe, s'duhet kemi mos marrëveshje, për sa ka mund dorë, hik më ku do, ku e ke ti më mirë, për qenë ty këj pozicion, merë. Qovë se ti do shkosh majtas, unë do shkoj djathas. Dhe në qovë se ti shkon djathas, unë kam për të vajtur majtas. Ani kam i pyet e këtu, e kam të për vetëm, kush e ti njëtë? Kjo është personale. Jo që e them, ashtë, majtas apo djathas? Ullja, që të nëse nove situatë, tani jeni kush doni. Kush e ti njëtë? Se kjo, sinqerisht, kjo përcakton, si do të përdori zonë. Kush e ti Abrami, apo je Loti? Po ta pyesim, 99.99% do themi, se në zemër në base e kemi dëshirën, kemi Abrami. Po do tjetë, e dim si shkon njëta. Vështirë ti esh Abrami, qofse nuk ke marrëdhënien e dur me Perëndin. Kam frikë se një pjesë madhe të kohës jemi Loti. Se thash, është edhe instiktive, është natyra jonë. Natyra jonë, baza është bënd kundër. Baza është dhe një ato që thash, jam Abrami, kam këto dhëna, jam ky personi i njërë, jam ai që thiri Perëndia, për Abrami, tregoj shumë për zemën e ti. E di që tregon kjo, tregon dhe besim. Se thama e fjalla ma dhe besim, për ku është besimi kur ne themi, jo se pa unë ba unë, ku ta gjimë unë të? Se ta marri kjo tjetëri? I ku Zotit, dhe i krysh besimit aty. Tua gjithë ditëm, besoj! Ashtë që jetë, besojnë kjo Zotit. Shë fjallë e madhe besime. Besime është kumbasësh, më njerë. Mos të temë shumër, besime është, mos dish ku po shkonë, ku dukesh i humbur, në moment që ne kemi egoizm të pruar, në baroj, që këtu fillon rënje. Së taj lavdi Zotit, kemi momentet e ngrim, ja? Ushqemi fjallë e Perëndis, shojmë shembullin e dur. Ka që është shumë e vogële, shumë fine, thamë, dhja ndarëse, një disë drejtës dhe gabuarës. Andaj tha Krishti, mos gjykoni shumë. Shumë e letë gjykoj shumë jashtë, kujdes, puno me zemën. Dhe njerë ku gjykoj me shumë, i bëj me shumë vetë dhe njerë, kam parë vetë këtë da jimë. Puno me zemën, ki marrëdhënie e dur me Zotit, qa panë ke Krishti, për ullje, për shkak të asaj që kishte për para, e dinte që do bekohesh i njerëzit, shkoj dhe në kryshë. Ku është besimi, kur ne nuk tolerojmë tjetër? Ku është besimi, kur ne nuk bekojmë tjetër? Që këtu e humbën besimi? Sepse di që atë regon dhe njerë që Zotis kujdeset për mua, po e humba unë të sot me mirë tokës, do të është Abrahme, e vejo, maroj jeta ime, ku ta gjemë unë të tokë? Të në mësën zana fila, kapitullu, imagino, kapitullu 11, 12, 13, fillimi Biblës. Nuk do humbësh, në fakt do ishi bekuar, dhe i krishteri përndaj nuk kryon këto loj pritëshmërish, do e marrë të copën, s'do e marrë. Ti njëse si kur se ke, se nuk e kemë fat, a vejo, bëja ato që duhet bësh, dhe shiko si Zotit ka për të bekuar. Kurse kur rrisim për i qëmëri, do t'a kemë në këtë, do e marë në këtë, dhe që do jemi pak nashur, o do jemi gjithkohën duke sulmuar të tjerë. Dhe këtu të regohet në njërë të mrekullushme, pra dhe themë, a i karakter që Abrami kishtë. Jo vetë me Zotin, por edhe me Lotin. Atire, vargu 10, hynë Lotin, kush është Lotin tani, kujtesat? Atire, Lotin ngriti sytë dhe pa tër fushën e Jordanit, para se Zotit të kishe shkatruar Sodomën dhe Gomorën, ajo ishte ujitur deri në Coar, si kopshti i Zotit, si vendi i Egjiptit. Toka që zgjodhi Loti, gjithmonë është sfid, do themi, ore, po pse mos ta zgjedhë është mirë? Apo jo? Tu është një pamje, paka shumë sinhar,
Pjesa e Sodomës është ishte si tip fushë se ishte afër liçenit këtu. Pjesa e Hebronit ku ishte Abrami ishte pjesë më malore, që parasysh pak më e vështirë. Sepse Abrami e vendosi, nuk tha, po tha Loti kështu, do i them jorë, pse? E stakoi trurin ai. Zoti do kujdes, e ke parasysh, prandaj them ndonjëherë duhet sa konstruojnë, nuk do i zgjidhin ne, nuk do na arrish shpirti as zgjidhun këta apo jo. Kemi parë nuk mbarojnë këto ndonjëherë. Ku kujnë Perëndia? Mere i tha, apo jo, i tha mere, tokën, tokën më të mirë, imagino si ishte toka, ishte ujitur, thot, si e, vinire, si kopshti i, ka filloj ujitja, përështi, ishte ujitur si kopshti i edenit, imagino qa përshkrimi, një vënd, apo jo, që Loti do t'a kishte shumë më të letë, dhe mbyllim me vargjet 1:10-13, ku thuhet, ka që njerë kam qenë makin kura një breshër shu u mëzuri, isha mund të shkolla dhe janë kishë, mëzuri e i breshër nga më të mëdhenjë të viteve fundit. Edhe aty kujtohet thash, ore, edhe mund të pyen xhamat e të vezësh makin si gjenë televizor. O lavdi Zotit, ku kemi muret edhe. Thuhet, kështu Loti zgjodhi për vete tër fushën e Jordanit dhe filloi t'i zhvendos drejt lindjes shatrat e veta, kështu u ndan nga njëri tjetri. Abrami banoi në vendin e Kananit dhe Loti në qytetet e fushës, duke arritur të ngrejë çadrat e tij deri në Sodom. Por njerëzit e Sodomës ishin shumë të poshtër dhe mëkatar ndaj Zotit. Tani, po vjen një epokë, thash, do jetë gjithë bota një, gjithë bota do bëhet Tiranë, New York, ku diun, do bashkohen njerëzit diku. Do shturohen gjithmonë më shumë, perversiteti do bëhet gjithmonë më shumë, është e drejta e njeriu që sigurisht është zgjedhjen ja ka lejuar Perëndia, po gjë, shkatrimi është i pashmangshëm. Sepse ku erdhi Loti? Erdhi në Sodom dhe në Gomor. Nuk ka shpëtim kur largohemi nga plani i Perëndisë. Tani ta mbyllim me Hebrejve, se te Hebrejve ka dy momente që na kujtojnë për historinë e Abramit. Pra ta i thash, është një histori nuk vlen vetëm për epokën Abrahamit, është histori e njerëzimit, vlen deri tek ne sot. Krishti erdhi nga linja e Abrahamit. Tek Hebrejve, do lexojmë Hebrejve 11 vargjet 1 deri në, falë mos i gatroj, Hebrejve 11 vargjet 8 deri në 11, dhe me Hebrejve do e mbyllim, Hebrejve 11 vargjet 8 deri në 11. Ku flitet për heronjt e besimit, shkruaj si Hebrejve në djatën e re thot, vini re që a thot, me anë të besimit, Abrami, kur u thirë, u bindë të shkojnë atë vend, që do të merte për trashgim, dhe unisë pa ditur se ku shkonte, besimit. E keni e vargjit një dhe dy që është besimit. Siguria e gjërave që, shpreson, vinde e gjërave që nuk shite, pa ditur gjë, shpersonaj manitë, sinqerisht, më mësojmë ka shumë nga Abrami. Vargu 9, me anë të besimit, prap, jo kur pa situatën i kishtë gjitha ndorë. Ke parasysh, do kem makinë, do kem legët, do kem të, pastaj do e bëjmë të. Sa e vështirë është për ne sot. Me anë të besimit, Abrahami banoi në tokën e premtuar, si një dhe të huaj, se ishte i huaj ati ku shkoj, ndenjë në qadra me Isakun dhe Jakobin, bashkë trashëgimtar, vini re të njëjtit premtim. Abrahami mori premtimet e Perëndisë i kaloi deri tek ne. Dhe ne kemi premtimin e jetës përjetshme dhe duhet ta kalojmë patjetër tek brezi tjetër. Sepse priste qytetin vini re që ka themele, mjeshtër dhe ndërtues i cilit ishte Perëndia. Ku jeton ta Abrami? Në çadra, nuk ishte në gradat çel në atë. Ke parasysh, nuk ishte shtëpia e mira, nuk ishte kondicioner. O, çfarë do të kem kondicionere? Po po gjë njëri me atë kur kam kushtet nga vizotit. Po po u bë ky motivi jetës, kujtë se besimi fillon lëviz pak. Është për të përpadur, apo është për të menduar që allo përëndi. Po u bën kushtet, harrojë se po rritë është në besima, dhe në atë moment. Ku e ke fokusit? Nuk din të se ku shkonë, dhe ishte i huaj, thotë vargu 10. Priste një qytet tjetër, jo qadrën që kishte i, me kushtet e qadrës. Dhe vargu 11, me anë besimit edhe vetë Sara, në tonë se kishte kaluar moshën, mori fuqi, të bëhet me barë dhe të linë, si zhë e shojnë njakën tjetër, sepse o e konsideroj besnik atë që i kishte dhënë
premtimet. Dhe vargu 12, prandaj edhe prej një të vetmi, dhe ky gati për të vdekur, si ishte plak, sa interesante preve. 75 vjetë, që që jeni mbi 75, që gati? Gati, thot. Gati zodin bajt që gati. Lindëm pasardës të shumë ca yti, që jeli dhe si rëra gjatë bregu detit që nuk numrojnë dot. Dhe Perëndia e mbajti premtimin. Para 2022 vjetësh, erdi Zoti dhe shpëtimtari ynë Jezu Krisht. Sot e kësaj dite Krishti na shpëton ne, jo ne veten, apo kushtet tona. Por është besimi në thonjza i verbër të Krishtit, por sigurisht me bazë biblike dhe të asaj që ai bëri. Dhe dy vargjet e fundit, kapitulli 12, vargjet 2 dhe 3, duke i drejtuar sytë e Jezusi, kreu dhe plotësojnësi i besimit, i cili për gëzimin që ishte përpara tij duroi kryqin, duke përçmuar fyerjen dhe ulën në të djathtë të fronit Perëndis. Kujtoni pra atë që duroi një kundërshtim të tillë nga ana e mëkatarëve kundër tij, që të mos lodhemi dhe të ligështoheni në shpirtin tuaj. Nëse ka një gjë sot, dhe po e mbyll, që na lodh, është ligështimi i shpirtit. Nëse ka një gjë që bota është e hetur dhe ndonjëherë humbim ne, un kam biseduar me njerëz dhe kanë thënë njëta konkretisht edhe fjalë. S'ke paqe. Dhe është ajo që do ta ketë i krishteri. Dhe e kam thënë prapë që nëse ne zgjim paqen në shpirtin tonë, çfarë paqe japim ne tjetër, çfarë? Vetëm se themi fjalën, lavdi Zotit që themi fjalën. Po apo gjim paqe në zemrën tonë si gjeti Abrahami? Dhe nuk është e lehtë, nuk është e lehtë sigurisht. Nga kushtet, nga smundjet, nga përballjet, po apo gjim paqe që gjeti Abrahami. Karakter me Zotin, karakter me njerëzit. Po vë ati i kombi të zgjedhur të Perëndis nga erdhi Zoti dhe shpëtimtari. Ne jemi trashëgiminë thonjza në besimin e Abrahamit, imagjino çfarë mrekullie. Ne këtu, nëse jemi në Krishtin, jemi trashëgiminë dhe Abrahamit, e besimit të tij. Mirë, le të lutemi. Perëndit falenderoj o Zot për këtë fjalë, kaq të lashtë Perëndit. Mira veçare e shkruar. Por që është përjetësim e ty o Perëndis, është e vërtetë, është një fjalë o Zot që na manit. Që një fjalë që ti jo vetëm e thua, po ti e përmbush. Për mira vite. Për mira breza o Zot. Falenderoj Perëndi për këtë shembull kaq unik që është Abrami, miku yt, i cili u drejtësua thua ti o Perëndi. U drejtësua jo nga vetja e tij. Jo nga mençuria apo zgjuarësia e tij. Jo nga titulli që mbante. Por drejtësua nga besimi që pati tek ti o Perëndi. Nga përullësia, a i e dha vetën o Zot që ti ta përdori, dhe unë falenderoj për të shembu dhe përëndi. Lutem prej disa për nesh këtu, mos i duhet kjo histori e lashtë, Zot, një histori e vjetër. Ndo njerë, fatkesisht, në të krishterët konsumohen ka shumë, Zot, në këtë botë, me gjirat e mishit, sa arrojmë që këto histori janë për shpirtin tonë, janë vërteta, po ajë sa është jeta dhe vdekja në fundë. Lutem o Zot nga ky shembull, prej disa mendje dhe zemra, ndoshta të gjithë o Perëndi, nëse kemi hequr pak dorë nga ti, ndoshta me ardhjen kish, ndoshta me ardhjen të dielën, atë mërkurën, ndoshta me kohën personale që kalojmë me ty, ndoshta vim jemi besnik, po s'kemi besimin e durë, o Zot. Ti jesh jemi mësuar me ca rituale, takimesh. Unë të lutem o Perëndi që çdo zemër shqyrtoj vetë vetën, o Zot. Unë i pari këtu. Të lutem o Zot, shohim, a jemi në rregull me ty o Perëndi? A kemi karakter para te, o Zot? A besojmë pa parë? Pa vënë gjithë rrethonat. Ku është dora jote, Perëndi? Që të lutem prek disa prej nesh që vërtet ecim jetë besimin në fund. Dhe gjithashtu, atë që është një nga tregusit më të rëndësishëm për fituar tjerë është shembulli që japim tjerëve, Perëndi. Kemi karakter në sjelljen e tjerëve. Kjo botë ka nevojë për të, Zot. Ne të krishterët jemi thirrur për që ndryshe. E dim që rrëzohemi, Perëndi, fakt vime për ulje. Ne çdo ditë bijem. Punon për uljen tonë, Zot, na ndihmo mos kërkojmë ta zgjidhim vetë çdo gjë në drejtat tona. Ndihmo, Zot, bekojmë. Ndihmo, Zot, ata që na mallkojnë, t'ia japësh shtëpi atë që takon, por sa na takon ne, o Perëndi, na ndihmo të jemi bekim, o Zot. Na ndihmo të tregojmë një shembull që vuan kaq shumë botën, ndonjëherë te kishat tona, Perëndi. Na përul, na ndihmo mos kemi frikë t'japim. Jemi bekim për tjetrin, ta shohim tjetrin që ngrihet, jo ta ulim. Si jemi vetëm ne, nuk jemi vetëm ne me ty. Ti na ke thirrur për pasur hir para te dhe para njerëzve.
Ndërsa vjen koha e krishtindjes, lutem punon zemrat tona, të afrohemi o Zot. Dhe të jemi të sigur që në fund si Abrami, do kemi paqen zemrë, edhe kur të vis provat, si me Lotin, Abrami s'kishte frikë, se të beson dhe ty o Perëndi. Prandaj ja dha dhe Lotit zgjedhjen kaq lehtë. Ndihmo ata prej nesh që ndoshta këtë periudhë mund të jenë më shumë si Loti. Nuk do të gjejmë paqe, o Zot, nuk do të gjejmë qetësi dhe mund të ketë një shkatrim papritur. Që të lutem bekoj kishën tonë, o Perëndi, falenderoj për Krishtin, linja e Abrahamit, o Zot, dhe që ne jemi bashkë me të, bashkë trashëgimtarët e këtij qyteti për jetën tënde, o Zot. Bekoj kishën tonë, në emër të Krishtit lutem. Amen. Mirë lavdi Zotit për këtë fjalë. Shpresoj të qëndroni në lexim, mund me që po flasim nga Zana Filla, është mirë ndoshta ta kaloni edhe vetë. Ata për ju sidomos që nuk kanë edhe plan studimi, edhe të mësojnë kaq shumë, sepse nuk janë thjesht histori, kur i shohim me vëmendje nuk janë vetëm e lexova. Kanë shumë domethënie dhe kuptim për jetën fakt, edhe për përballje. Dhe siç thotë fjala e Perëndisë, nuk është e lehtë për askën, pa Zotin se dalim dot. Organizimet dhe metodat tona do të shtojnë fund, qoftë nuk është dora e Perëndisë. Mirë, 2 minuta ko personale, dhe sa irë daluan piano, dhe të marrë një vendim, do shta pam historina Abrahamit, sjellje dhe ti, sprovat e ti, marrëdhënie me Zotin dhe me tjerët, dhe se cila zemër, si pas nevojës, mund marrë një vendim karrige ose tu për para, mund flasim më pas për pyetje dhe kemi bekim si ta Perëndia. Jo vetëm për vete, për gjithë familjet e tokës. Dhe të lutëm. Ndërsa largohemi, ne të falenderojmë ty, o Zot, për bukën e përditshme, po edhe për bukën frymërore, o Perëndi. Përdore këtë shembull, na inkurajosh, përsa të përballemi te jetë, o Zot, t'ja dalim për nderin, për lavdinë tënde, për qenë bekim për tjerët, o Zot. Lutem në emër të Krishtit, amen. Mirë, ndërsa e mbyllim me një këngë, me pastor Andin, mos harroni ta për ju që do vinë, ta shkruaj emrin, sepse duhet të porositim edhe furgonin. Zoti ju bekoftë. Kënga e fundit, kënga me numrin 86, jetoj unë, por jo më unë, 86. Ju lutem mos ngatroni çadrat me njëri tjetrin. Gjithë të mirë.